Përshëndetje! Në Time Center, gjuhët e huaja bëhen gjuha juaj. Të mësosh kur nuk është vonë. Me një staf profesionistësh prej 12 vjetësh në treg, me përvojën dhe eksperiencën në ndërtimin, ngritjen e sistemit të punës në më shumë se një qendër dhe institucion arsimor, Time Center ju ofron mundësinë e studimit të gjuhëve të huaja, përkatësisht gjuhës angleze, franceze, gjermane, italiane dhe të gjithë gjuhët e tjera. Gjuhët ofrohen për të gjitha nivelet, për të gjitha kategoritë dhe grup moshat. Studimin mund ta ndiqni drejt për drejt dhe online. Ajo që është më e rëndësishmja, jemi të licencuar nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Pas çdo niveli, ju pajiseni me certifikim të njohur nga ky institucion dhe në përfundim të të gjitha niveleve pajiseni me diplomën. Gjithashtu në Time Center mund të përgatiteni për provime ndërkombëtare dhe po ashtu keni mundësi të certifikoni ndërkombëtarisht njohuritë juaja në gjuhët e huaja. Çfarë i bën të rëndësishme gjuhët e huaja në Time Center? Kurset janë të organizuara në seanca të baraslarguara nga njëra tjetra, drejt për drejt dhe online. Kurset mund zhvillohen 2 herë dhe 3 herë në javë, me seanca nga 90 minuta. Kursi është i përfshirë për formimin akademik të studentit ose të nxënësit me një gramatik precize, me sistemin e klaserave dhe në vokabular. Her pas here kemi aktivitetet ekstrakurrikulare ku përfshihet shkëmbimi i kulturave me pedagogë të huaj, shkëmbimi i kulturave me student nga katedrat universitare nga e mbar bota e tjerë. Jemi Time Center, jemi ëndra më e bukur, duke filluar nga 1 shtatori. Fillojmë me gjuhët e huaja, sezonin e ri akademik. Ju mirëpresim.